Sytë zemrësime, ingre në qiell të ty o shpëtimtar, shpëto më me ndriçimin tënd. Më shirona në që më katoj më shumë, çdo orë o Zoti Krisht, dhe jep na përpara fundit mënyra që të pendohemi përpara teje. Lavdiatit dhe birit dhe shpirtit të shenjtë, tani e për erë në të jetëve. Amin. Shpirti I shenjtë ka fuqi të mbretëroje të Hello and welcome again to another episode of the Spiritual Spark Lenten Mindset. Përshëndetje dhe mirë se erdhët përsëri në një tjetër episod të Ndriçimit Shpirtëror, Mendësia e Kreshmës. Once again, my name is Theofani Sarigianis, and today we're going to talk about habits that you can create in the ladder of divine ascent. Përsëri, atëherë unë jam Theofani Sarigianis dhe sot do të flasim për zakonet që ne mund të përftojmë dhe për shkallën e shënjanit. First, I want to make sure you have your notebooks and pens, and if you don't already, let's write down the people we will pray for today and something we are grateful for. Së pari, do doja që të gjithë të kishit me vete fletoret tuaja të shënimit dhe styrolapsat, dhe nëse nuk e keni bërë akoma, do doja të shkruanit emrat e personave për të cilët do doni të luteni sot dhe diçka për të cilën jeni mirënjohës Perëndis. Shpirti I shenjtë ka fuqi të mbretëroje, të shenjtëroje dhe të lëvizë krijesën, se është Perëndi I bashkëqëndshëm me atin e me fjalën. Okay, great. Shkëlqyeshëm. This past Sunday, we commemorated St. John Climacus, author of the great spiritual work, The Ladder of Divine Ascent. Të dielën që kaloi, ishte diela e Shën Joanit të Shkallës, autorit të veprës shumë të madhe shpirtërore që quhet Shkalla e Ngjitjes Shpirtëror. Now, if you've ever seen the icon of the Ladder of Divine Ascent, you will notice that while some people are climbing the ladder with steadfast success, others are being pulled down. Nëse e keni parë ndonjëherë ikonën e shkallës së ngjitjes shpirtërore, do të shikoni, do të vini re se ndërsa disa njerëz janë duke u ngjitur në shkallë me sukses, të tjerë janë duke u tërhequr përposhtë. For us, the ladder should represent our path in life. Each of the 30 rungs represents a different struggle. As we overcome that struggle, we become one step closer to Christ. Për ne, shkalla përfaqëson në rrugën tonë në jetë, dhe secila nga 30 pjesët e shkallës përfaqëson një sfidë të ndryshme, të cilën ne duhet ta tejkalojmë që të vim një hap më pranë Zotit Krisht. Now, let's go back to our habits. Le të kthehemi pas te zakonet e jona. How come I've decided to talk about habits and the ladder of divine ascent? Përse zgjodha që të flas për zakonet dhe për shkallën e ngjitjes hyjnore? Well, because you can't really have one without the other. Përgjigjja është sepse nuk mund të kesh dot njërin pa pasur dhe tjetrën. In order to successfully climb the ladder, as much as we may struggle, we have to make sure our habits are in alignment with our path in life. Në mënyrë që ne ta ngjisim me sukses shkallën e ngjitjes hyjnore, megjithëse mund të mundohemi për ta ngjitur, duhet të sigurohemi që zakonet tona janë në një linjë me rrugën që ne kemi zgjedhur në jetë. And our path in life should always lead us to Christ. Dhe rruga që ne kemi zgjedhur në jetë duhet që të gjithmonë të na çojë te Krishti. Does our environment set us in a good mindset? A na ndihmon ambienti përreth nesh për të krijuar një mendësi të mirë? In our homes, what do we surround ourselves with? Po në shtëpitë tona, me çfarë rrethojmë veten? Icons, incense, pictures of loved ones? Me ikona, me temjan, foto të personave tanë të dashur? Do we have people around us who are always negative? A kemi ndonjë person përreth nesh që gjithmonë është negativ? Have we surrounded ourselves with people who also want to grow closer to Christ, or are they indifferent? A I kemi rrethuar veten edhe me njerëz që duan t'i afrohen Krishtit,
apo janë indiferent? How do we treat those around us? Si I trajtojmë ata që janë përreth nesh? Are we judgmental, or are we with love and understanding? A jemi gjykues apo kemi dashuri dhe mirëkuptim? Do our habits reflect our journey to Christ? Po zakonet tona a e reflektojnë udhëtimin ton për te Krishti? For example, if I have a drinking habit, and I'm not talking about a drink or two at dinner, Për shembull, nëse unë kam zakon të pirit, dhe këtu nuk po flasim për 1 apo 2 gota që mund të në darkë, I mean the habit of drinking to the point where you're an alcoholic. po flasim për të pirit në atë pikë sa që mund të quhemi dhe të alkolizuar. What happens when you drink? Çfarë ndodh kur pim? You make yourself, your body, unable to process its normal, high-functioning cognitive process. E bëni veten tuaj, trupin tuaj të pamundur për të perceptuar funksionin e vet normal të lartë, kognitiv. You can't remember what you did the night before. Maybe you become aggressive or even put yourself in harm's way. Ti nuk arrin dot të kujtosh se çfarë bëre një natë më parë, madje edhe mund të bëhesh agresiv ose të lëndosh veten. This habit of drinking, of being an alcoholic, creates a division between your body, mind, cognition, and your soul. Zakoni I të pirit, pra I të qenit I alkolizuar, krijon një ndarje ndërmjet trupit, mendjes, kognicionit dhe shpirtit tuaj. For those who do not know what cognition is, it is the mental action or process of acquiring knowledge and understanding through a thought, experience, or through your senses. Për ata që nuk e kuptojnë termin kognicion, është procesi I të kërkuarit njohuri dhe të kuptuarit përmes mendimit, eksperiencës dhe shqisave. Anything that takes you away from the present, anything that takes you away from your cognitive process. Literally anything, your phone, alcohol, drugs, fantasies, anything that creates a false sense of reality and an inability to recognize not only yourself, but even your surroundings. If you do not have a good perception of yourself or your surroundings, it takes you away from the relationship you have with God and even the presence of God. Çdo gjë që ju largon nga e tashmja, çdo gjë që ju largon nga procesi kognitiv, çdo gjë, qoftë telefoni, alkooli, droga apo fantazit, çdo gjë që krijojnë një sens të gënjeshtër të realitetit dhe pamundësisë për të njohur jo vetëm veten, por edhe ata që ju rrethojnë, nëse nuk keni pra një perceptim të vetes tuaj apo atyre që ju rrethojnë, ju largon kjo gjë nga lidhja që keni me Perëndin, madje ju largon edhe nga prezenca e Zotit. Our habits that we create can either lead us up the ladder towards Christ, or they can pull us off, much like the dark figures in the icons which represent our demons. Zakonet që ne krijojmë munden ose të na drejtojnë lart shkallës dhe më pranë Krishtit, ose mund të shërbejnë edhe si demonët e zinj që shikojmë në ikonë, të cilët na tërheqin poshtë. Like I mentioned in the last radio show, we know that a life of the cross is not easy. Siç e përmendëm edhe në episodin e fundit, e dim se jeta në kryqin nuk është një jetë e lehtë. We can be very easily tempted to give up on our ladder of ascent to Christ, give up on the life of the cross. But we must also recognize that if we do, we are allowing ourselves to be separated from our God and from the belief in our own salvation. Është shumë e lehtë për ne që të tundohemi që ta braktisim shkallën e ngjitjes për te Krishti, ta braktisim këtë jetë të kryqit, por është e rëndësishme që të njohim se nëse e bëjmë këtë, e lejojmë veten tonë që të ndahet nga Perëndia dhe nga besimi në shpëtimin tonë. And that can be a very dark place to be. Dhe kjo na çon në një realitet shumë të errët. Luckily in the church, we are given tools to help us on this journey of spiritual concentration. Në kish, neve na janë dhënë mjetet e duhura për të na ndihmuar në këtë udhëtim shpirtëror. Like our prayer ropes, for example, and the Jesus prayer, or as some call it, the prayer of the heart, Si për shembull komposkinat apo lutja e Jesuit, ose siç e quajnë disa lutje e zemrës, Lord Jesus Christ, Son of God, have mercy on me a sinner. Zoti Jesu Krisht, biri i Perëndis, mëshiro mua mëkatarin. The name of Christ is a powerful weapon in spiritual warfare. Emri I Krishtit është një armë shumë e fuqishme në luftën tonë shpirtërore. Even the demons know his name. Madje edhe demonët e dinë dhe njohin emrin e tij. I remember when I first started trying to have more focus and alone time with God. I would write all my prayers down in a notebook,
from repeating the Jesus prayer over and over to the Ndirçim prayers. Më kujtohet që kur doja që të kushtoja më shumë kohë Perëndis, I shkruaja të gjitha lutjet e mia në një fletore dhe përsërisja lutjen e Jesuit përsëri dhe përsëri, si edhe lutjen e Trishentit. I wrote down every single word until it became easier for me to concentrate on prayer. Çdo fjalë që thoja e shkruaja dhe kjo më ndihmonte që unë të përqendrohesha në lutje. Our prayer ropes are tools for us in fighting the spiritual fight. Komboskinët tanë janë një mjet për ne në këtë luftë shpirtërore që kemi nishur. It's not just something we wear on our wrist. Pra nuk është thjesht një bërzylyk që ne e mbajmë në dorë. It is a reminder, Është një kujtues, a tool we can use to stay focused on our spiritual journey. një mjet të cilën ne e përdorim për të qenë të fokusuar në udhëtimin tonë shpirtëror. And using our prayer ropes can become a very good habit for us to have. Dhe lutja e komboskinit mund të jetë një zakon shumë I mirë që ne mund ta krijojmë. So that begs the question, what kind of habits do we have? Dhe kjo na sjell tek pyetja, çfarë zakonesh kemi ne? Maybe it's as simple as attending dance classes every Wednesday night or watching soccer once a week. Ndoshta një zakon mund të jetë thjesht të shkuarit në kurs kërcimi çdo të mërkur, apo të parit të një ndeshje futbolli një herë në javë. Maybe it's morning prayers, doing our cross when we hear the sound of an ambulance, praying before we eat, going to church on Sundays. Tjetër zakon mund të jenë edhe lutjet e mëngjesit, kryqi kur bëjmë sa herë që dëgjojmë sirenën e një ambulance, të luturit përpara se të hamë, të shkuarit në kishë të dielave. We have so many habits that we do consistently that it can be hard to see which habits are good for our souls, good for our minds, and good for our bodies and our hearts. Kemi kaq shumë zakone që I bëjmë në mënyrë konstante, sa që mund të jetë e vështirë që të konkludojmë me veten tonë se çfarë janë zakonet e mira për shpirtrat tanë, për mendjet dhe për trupat tanë. So your challenge for this week is this. Pra, sfida juaj për këtë javë është kjo. Take a few moments to sit in silence with the Lord. Krijoni një kohë për veten tuaj që t'ia kushtoni Perëndisë në qetësi. Set a timer for 5 to 10 minutes and simply try to rest with God. Vendosni një kohë matës për 5 ose 10 minuta dhe thjesht mundohuni që të jeni në praninë e Perëndisë. Don't speak, just sit with God. Nuk nevojitet që të flisni, thjesht qëndroni në praninë e Zotit. You can call it alone time with God. Mund ta quani kohë vetëm për vete me Perëndinë. Then when the timer is done, sit with your prayer rope and for each knot say the Jesus prayer. Lord Jesus Christ, Son of God, have mercy on me, a sinner. Kur kjo kohë të ketë mbaruar, mund të filloni të luteni me komboskinin tuaj dhe për çdo nyje të thoni lutjen e Jesuit. Zoti Jesu Krisht, biri I Perëndisë, mëshiro mua mëkatarin. When you get all the way around the prayer rope, do your Ndirçim. Kur të mbaroni një radhë të komboskinit, mund të thoni lutjen e Trishentit. If you want, you can do it again. Pra pastaj nëse doni, mund të filloni edhe një radhë tjetër komboskini. But when you are finished, in your notebook, write about how that felt. Dhe kur të mbaroni, mund të shkruani në fletoren tuaj të shënimeve se si u bëri të ndjeheni kjo. Did you feel the presence of God? Was it easy or hard for you to focus? A e ndjet praninë e Perëndisë? A ishte e lehtë apo e vështirë për qëndruar? Thank you so much for tuning in, and we look forward to next week when we discuss iconography versus pornography through the lens of St. Mary of Egypt. Faleminderit që u bashkuat me ne dhe presim që të bashkohemi përsëri javën që vjen, ku do të diskutojmë temën ikonografia përballë pornografisë, nëpërmjet lenteve, nëpërmjet perspektivës së Shën Marisë së Egjiptit. Through the prayers of our Holy Fathers, Lord Jesus Christ our God, have mercy on us and save us. Amen. Me urata të tërëve tanë të shenjtë, Zoti Jesu Krisht Perëndia ynë mëshirona dhe shpëtona. Amin. Shpirti I shenjtë ka fuqi të mbretëroje, të shenjtëroje dhe të lëvizë krijesën, se është Perëndi I bashkëqëndshëm me atin e me fjalën. Po të mos ishte Zoti me ne, cili do të ishte I Zotit të ruaj I pangarë,
prej armikut dhe njeri vrasësit. Mos e dorëzo shpëtimtar në dhëmbët e tyre shërbetorin tënd, se armiqtë e mi lëvizin kundër meje si luanë. Lavdiatit e birit dhe shpirtit të shenjtë, tani e për erë në të jetëve, amin. Shpirti i shenjtë është burim, jetë dhe lavdie, se duke qenë Perëndi, i forcon dhe i ruan të gjitha të krijuarat më atin me anën e birit. Ata që kanë besim të Zoti i shëmbëllejnë malit të shenjtë, këta nuk thronditen fare nga goditjet e beljarit. Ata që bëjnë jetë hyjnore, le të mos i zjatin duart në paudhësi, se Krishtin nuk do ta lërë shkopin e mëkatarëve të bjerë mbi trashëgimin e tij. Lavdiatit e birit dhe shpirtit të shenjtë, tani e për erë në të jetëve, amin. Prej shpirtit të shenjtë buron çdo urtësi, prej të cilit marrin hir apostujt dhe dëshmorët kur orëzohen në ndeshje dhe profetët shohin. Ngriu o Zot Perëndia im, si pas urdhërit që dhe mbledhja e popujve do të rrethojë. Ngriu o Zot Perëndia im, si pas urdhërit që dhe mbledhja e popujve do të rrethojë. O Zot Perëndia im, ty shpresova. Ngriu o Zot Perëndia im, si pas urdhërit që dhe mbledhja e popujve do të rrethojë.